është një përfaqësi Gazetarët shqiptar vlerësuan me çmimin partneritet me median presidentin e kompanisë Kurum Holding, zotin Hasmet Kurum. Nësi, urime. Presidenti e kompanisë Kurum Holding vlerësoi rëndësinë e mbështetjes së vazhdueshme të medias. E kemi mbështetur dhe do të vazhdojmë ta mbështesim Unionin e Gazetarëve, sepse është një pjesë e pandalshme e komunitetit tonë dhe do të kontribonte në të ardhmen e Shqipërisë. Vlerësimi për presidentin e kompanisë Kurum Holding erdhi në ditën e miqësisë së gazetarëve, edicioni i dytë i së cilës u mbajt në Durrës nën organizimin e Unionit të Gazetarëve Shqiptar, ku u theksuan edhe problemet që hasin gazetarët. Në 3 muajt e fundit në mediat shqiptare janë 75 prej gazetave dhe televizioneve, ose të ndryshe mediat klasike, që vazhdojnë të përsërisin dhe të riciklojnë vonesat e pagave mujore të gazetarëve që shkojnë nga 1 deri në 3 muaj. Të pranishme zhvillua një vizitë në portin e Durrësit, ku firma Kurum operon në terminalin e kontenjerëve.